Zhvillon zgjedhjet për kryetarin e forumit rinor të Partisë Demokratike në Vlorë. Tre ka qenë emrat e kandidatëve: Agim Shehaj, Romario Meminaj dhe Teki Shehaj. Është pallur fitues Agim Shehaj me 359 vota nga të rinjtë e Partisë Demokratike, kundrejt 272 të kandidatit tjetër Teki Shehaj, ndërkohë që Romario Meminaj ka marrë 6 vota. Agim Shehaj ka theksuar se ashtu si 25 vite më parë, kur rinja luftonte me komunizmin, sot ne përballemi me dyshen oligarkike Rama Meta. Gjithashtu ne përballemi me dyshen Leli Kukdima. Ata po e ndrydhin rinin vlonjate në çdo ambient shkollor dhe kudo ajo është detyruar me forcë të ndryshojë bindjet politike. Kreu i ri i forumit rinor të Partisë Demokratike Vlorë është prior i sigur se riorganizimi i këtij forumi është i pandalshëm drejt sukseseve konkrete. Si sot, 25 vite më parë, bashkëmoshatarët tanë të Universitetit të Tiranës, të Universitetit të Kamzës, rëzuan simbolin e fundit të diktaturës, bustin e diktatorit Hoxha. Sot, ne jemi pothuajse në pushte të njëjta me ta. Sot, 25 vite më vonë, ne duhet të rëzojmë dyshen oligarkike e Rama Meta. Ne duhet të rëzojmë edhe dyshen oligarkike Leli Koço. Sepse, kjo dyshe është duke ndrydhur rinin vlonjate në çdo shkollë, në çdo klasë, në çdo sallë, në çdo auditor. Ata po përdorin 1001 forma presioni për ta ndaluar rinin të jetë aktive me Partinë Demokratike dhe për ta tërhequr atë në forcën e tyre politike. Duke afruar të rinjtë më të arsimuar, duke afruar të rinjtë më të shkolluar, ne do të jemi barikada e mendjes ndaj vërhimit të lumit të llumit që po pllakos në qytetin ton, por në gjithë Shqipërinë, në çdo cep të administratës. Në emër të kryetarit të Partisë Demokratike të Shqipërisë, Lulizim Basha, ka përshëndetur deputeti Luciano Boçi. Ai ka vënë dukje se pjesëmarrja ka qenë e madhe në këtë kuvend, çka ka treguar dëshirën për ta ndryshuar këtë vend dhe kontributin tuaj për demokracinë. Kam përshëndetjet dhe urimet më të përzemërta kryetarit PTSH-s, zotit Lulizim Basha. Dhe sigurisht për gëzimit e ti dhe urimet për mbarvajtjen e këti procesi që kryetari i partisë Degës e përcaktoi si procesin më transparent, si pas parimit një antar një vot, që nga sot nis procesi i përbashkimit të rinis vlonjate, drejt një rrugtimi të ri, të këthimit besimit, ndërtimit vizioneve të reja, për të rikthyer PD-n atje ku e meriton ajo, në drejtimin e vendit. Unë e di shumë mirë, ju jeni tri dhe treja që keni mira dëshira, jeni në moshën e mira ëndrave, por ndryshe nga tjerët keni zgjedhur që të angazhoheni. Keni zgjedhur të angazhoheni sepse keni kuptuar që t'jesh i ri është një privilegj dhe një shans që s'duhet humbur. Sepse në vend të apatis boshe, keni zgjedhur pasionin për të bërë gjërat mira dhe të bukura, për vendin, familjet dhe për veten tuaj. Dhe në vend të disfatës keni zgjedhur fitoren për të ecur përpara, sepse rinia është pjesa më sinqertë, pjesa më e vërtetë, pjesa më angazhuese e Partisë Demokratike, po jo vetëm e Partisë Demokratike, e vendit dhe e shoqërisë. Dhe sot rinia vlonjate po e tregon një gjë tjetër. 20 shkurti vazhdon të mbetet dita e rezistencës dhe qëndresës ndaj komunizmit. Dy kandidatët për kryetar kanë shtrënguar duart në fund të zgjedhjeve, duke uruar njëri tjetrin për këtë garë të qetë dhe demokratike.